20 vjet nga firmosja e traktatit të miqësisë mes Shqipërisë dhe Greqisë, ministri i jashtëm Ditmir Bushati i ka kërkuar presidentit grek Prohopios Pavlopoulos shfuqizimin e ligjit të luftës mes dy vendeve. Jam shpresplot që qeveria greke, kolegu im Kocias, do të avancojnë për të abroguar ligjin e luftës që është një relike e skaluarës që mban disi peng marrëdhënien ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë, për të na dhënë kësaj mundësi për të mbyllur një kapitull marrëdhëniet tona historike, kapitullin që ka të bëjë me luftën e dytë botërore. Presidenti grek shprehu vullnetin për të pasur marrëdhënie të mira mes dy shteteve dhe një përgjigje më direkte për abrogimin e ligjit të luftës, e dha ministri i jashtëm i Greqisë, Nikos Kocias, në konferencën e përbashkët me homologun shqiptar. Greqia nuk është në luftë me Shqipërinë, këtë e dëshmon dhe deklarata e kabinetit qeveritar në vitin 1987, e tregon integrimi i Shqipërisë në NATO, e dëshmon nënshkrimi i paktit të miqësisë në vitin 1996. Çështja e migrantëve ishte gjithashtu temë diskutimi mes dy homologëve dhe ministri Bushati tha se Shqipëria do të jap kontributin brenda kapaciteteve të saj. Lidhur me refugjatët, unë mendoj se ne nuk duhet ta shohim këtë si një problem mes nesh. Mos harroni se Greqia pret 650.000 shqiptar. Kjo do të thotë se Shqipëria ka eksperiencë të madhe me lëvizjen e popullsisë së saj dhe mendoj se me të njëjtën mënyrë që ne i trajtuam atëherë problemet, edhe Shqipëria duhet të trajtojë problemet e tanishme, të cilat në bazë të dakordësisë me Brukselin duhet të kufizohen dhe jo të zgjerohen. Në lidhje me pyetjen e ngritur, unë mund t'ju them se Shqipëria do të përmbush të gjitha angazhimet e saj si një vend kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian. Unë jam duke ju referuar angazhimeve me burimet e kufizuara financiare në dispozicion për të zgjidhur problemet e krizës e refugjatëve në kontekstin e një zgjedhje të përbashkët europiane. Sa i përket çështjes së kufirit detar, kreu i diplomacisë shqiptare ka paralajmëruar ngritjen e një mekanizmi të përbashkët për të trajtuar jo vetëm këtë, por edhe çështje të tjera që qëndrojnë pezull mes dy vendeve. Ne do të angazhohemi për krijimin e një mekanizmi sa më shpejt jetë e mundur, në mënyrë që çdo pengesë për rrugën tonë të përbashkët, si ato të kaluarët ose të tjera që mund të hasim, t'i përballojmë me shikim nga e ardhmja dhe për t'i zgjidhur ato një nga një për të arritur një paketë marrëveshje. Kjo do të nxjisë zhvillimin e marrëdhënieve shqiptaro-greke, siç tha edhe zoti Kocias, detyra e ministrave të jashtëm nuk është thjesht të identifikojë problemin. Ministria e Punëve të Jashtme shqiptare njoftoi se takimi mes dy homologëve, Bushati dhe Kocias, u përqendrua në vijimin e procesit të nisur të trajtimit pa tabu dhe gjetjes së zgjidhjeve për çështjet e trashëguara mes palëve. Bushati u takua edhe me kreun e parlamentit të Greqisë.